Pasi humbi jetën mamaja, babai e dërgon vajzën tek vendi ku çifti kishin bërë foto një vit më parë. James Alvarez humbi dashurinë e jetës në një aksident rrugor ndërsa ata kishin dalë për një shëtitje. Grua ishte në muajin e 8 të shtatzanis në atë kohë dhe megjithatë vajza e tyre ishte në gjendje të shpëtohej nga mjekët dhe kjo ishte një mrekulli e vërtet ndërsa nëna humbi jetën. Por tashmë vajza e vogël po mbush 1 vjeç dhe babai i saj po feston ditëlindjen e saj të parë. Alvarez u sigurua që të nderoj kujtimin e gruas dhe nënës së dashur. Para ngjarjes, çifti bëri fotografi dhe gruaja kishte veshur një fustan roz. Por vetëm disa javë larg lindjes, 40 vjeçarja humbi jetën. Që atëherë Alvarez ka ritur vajzën e tyre duke shpresuar të nderoj kujtimin e saj. Ai thotë se unë dua që vajza ime të ketë jetën më të mirë dhe ta bëj atë të lumtur. Për ditëlindjen e parë të saj, ai rikujtoi fotosezionin e lindjes me vajzën e vogël të veshur me një fustan roz si nëna e saj në të njëjtin vend.